Përkundër skepticizmit që shoqëron ndryshimin, formula e re e organizimit të kampionatit kombëtar të futbollit e sidomos ajo e kategorisë superiore, që është rikthyer tek formati me 10 skuadra dhe me 4 faza, ka rezultuar mjaft e frytshme, duke i dhënë jetë një konkurrence të fortë dhe gare mjaft interesante, me shumë aktorë në luftën për trofeun e madh për vendet që çojnë në kupat e Europës, por edhe për mbijetesën. Me fituesen e kurorës së madhe që shkon në turin e parë eliminator të Ligës së Kampioneve, me vendin e dytë dhe të tretë dhe në varsi të fituesës së kupës, edhe vendin e katërt që sigurojnë pjesëmarrje në turet eliminatore të veprimtarisë së dytë të klubeve të kontinentit, Ligës së Europës dhe me dy skuadrat që bien nga kategoria superiore në ata të parën. E përmbledhur kjo në një numër të kufizuar skuadrash, 10, ky sezon ka ofruar si rallë herë këto vitet e fundit një spektakël të vërtetë. Duke i shtuar këtij ekuacioni edhe faktin se nga këto 10 skuadra, 8 prej tyre janë në çerekfinale të veprimtarisë së dytë të futbollit në vend, Kupës së Shqipërisë, atëherë të panjohurat e këtij sezoni futbollistik bëhen edhe më të pazgjidhshme. Vetë fakti se në përfundimin e gjysmës së rrugëtimit të kampionatit të këtij sezoni, janë 4 skuadra që janë përfshirë direkt në betejën për titull, vetëm 13 pikë ndajnë vendin e 7 nga vendi i parë dhe 15 pikë ndajnë midis tyre 6 skuadrat e gjysmës së poshtme të renditjes. Është dëshmia e saj që kjo formulë ka funksionuar dhe se përzgjedhja e saj ka qenë një vendim i duhur. Sezoni i ri, i cili nisi më 23 gusht 2014, ngriti si parin me Tiranën, Flamurtarin, Kuksin dhe Skënderbeun si fituese të takimeve të tyre, ndërsa sfida Laçi-Partizani u mbyll me barazim 1-1. Edhe në javën e dytë, është Tirana që kor fitoren e dytë radhazi, duke mundur minimalisht në kryeqytet Flamurtarin, dhe e ndan kreun me Kuksin dhe Skënderbeun, që gjithashtu fituan edhe këtë javë, ndërsa ajo që ra në sy ishte fitoria minimale që Apollonia do të korte në Fier përballë Partizanit. Një rezultat ky që i la të kuqë të kryeqytetas në shkallët e fundit të renditjes, me një pikë të vetme pas 180 minutash. Nga ana tjetër, kjo humbje e 30 gushtit rezultoi të ishte edhe një bekim i fshehtë për skuadrën e trajnerit Shpëtim Duro, sepse i dha jetë një vazhde pozitive prej 9 rezultatesh pa humbje, nga të cilat 7 ishin fitore dhe 2 barazime, që u ndërpre vetëm thuajse 10 javë më pas, më 8 nëntor, me atë humbje 0-3 në Korçë përballë Skënderbeut Vendas. Ky marshim i Partizanit nisi në javën e tretë, kur të kuqt kryeqytetas fituan 1-0 në Tiranë përballë kampionëve në fuqi, Skënderbeut, i ndihmuar edhe nga frenimi i Kuksit pa gola në Laç dhe i Tiranës në Shkodër 1-1. Në takimin që u shoqërua me skena dhune dhe që çoi në ndëshkimin e bardhë bluve për t'i luajtur 15 ndeshje pa tifoz, ndërsa kuqe blut me 10 ndeshje pa tifoz. Në javën e 4, Partizani merë një fitore minimale por mjaft të vyër, duke fituar në fund të takimit me Kuksin në fushën e këtij të fundit dhe duke përfituar nga frenimi pa gola i Skënderbeut në Fier përballë Apollonis, e kthen betejën për titull në një duel kryeqytetas me Tiranën, që ishte skuadra tjetër e vetme që fitoi në një javë ku tre ndeshjet e tjera u mbyllën me barazim. Të kuqt vijojnë të pathyeshëm edhe në javën e 5, kur mundën Elbasanin 2-0 në kryeqytet dhe teksa Tirana u mund në Laç ndjejnë nga prapa sfidën e Skënderbeut që fitoi 2-0 në shtëpi ndaj Kuksit dhe Flamurtarit që fitoi me të njëjtat shifra në Elbasan. Java e 6 ruan status quo në e renditjes, pasi Tirana dhe Partizani ndahen me rjeta të paprekura në një qemal stafa të boshatisu. Kuksi fiton minimalisht në Fier ndaj Apollonis, Flamurtari dhe Laçi ndahen në barazim, Vllaznia fiton në Shkodër ndaj Elbasanit, ndërsa Skënderbeu shtanget në Durrës, duke u mundur 0-2 nga Teuta Vendase. Në javën e 7, është Kuksi që mundi 1-0 në shtëpi Teutën dhe përfiton më së miri nga barazimet pa gola në duelet e rivalve Partizani Flamurtari dhe Skënderbeu Tirana.
Dueli kryeqytetas i titullit rikthehet në javën e 8 kur Tirana mundi 3-1 Kuksin dhe Partizani fitoi 1-0 në Shkodrën, ndërsa Flamurtarët e Skënderbeut shënuan nga një gol dhe ndan nga një pikë secila në përballjen e tyre, ndërsa në kraun tjetër Apollonia i merr një fitore të çmuar te Utës në betejën për mbijetesë. Ky duel vijon edhe në javën e 9, që është edhe java e fundit e fazës së parë të kategorisë superiore, ku Partizani mund 1-0 Elbasanin, Tirana fiton 1-0 në Durrës ndaj Teutës, ndërsa fitore korën në fushën e tyre edhe Skënderbeu, Kuksi dhe Laçi. Faza e dytë e kategorisë superiore të kampionatit kombëtar të futbollit mund të thuhet pa frikë se është dominuar në shumicën e saj nga Partizani, por ky dominim ka nisur të venitet në javët e fundit të saj. Skuadra e Durrës e ka nisur fazën e dytë me fitoren 2-0 në kryeqytet ndaj Laçit në javën e 10, duke vijuar një javë më pas me një fitore minimale po në Tiranë ndaj Apollonisë, por është mundur 0-3 në javën e 12 në Korçë nga Skënderbeu Vendas. Megjithatë, në 3 javët në vijim, nga ajo e 13-a deri në atë të 15-ën, kanë ardhur 3 fitore të tjera për Partizanin, prej të cilave 2 janë mjaft të vlefshme, ato 2-0 përkatësisht ndaj Kuksit dhe Tiranës në derbin e kryeqytetit, dhe midis tyre ishte ai triumf minimal në Durrës ndaj Teutës Vendase. Sidoqoftë, java e 16 solli atë humbje minimale në Vlorë përballë Flamurtarit Vendas, që u pasua nga ajo humbje me të njëjtat shifra në kryeqytet përballë Vllaznisë në javën e 17. Kjo u ka dhënë mundësi dy pretendentëve të sezonit të vjetshëm, Kuksit nën kampion dhe Skënderbeut kampion në fuqi, që të përfitojnë dhe të marrin përkatësisht dy vendet e para të renditjes. Kjo status quo e kreu të ruajt edhe në javën e fundit, atë të 18-ën, ku Kuksi, Skënderbeu, Partizani dhe Tirana fituan në ndeshjet përkatëse. Ky rivalitet i shoqëruar me përmbysje nga java në javë ka dëshmuar edhe një herë se formula e përzgjedhur ka dhënë fryte, ndërsa për te dënimeve të skuadrave për arsye disiplinore, ky sezon ka shënuar dhe rikthimin e tifozërisë në numra të shumtë nëpër stadiume, sikundër vërehet në Vlorë, në Shkodër apo sikundër u pa në derbin e kryeqytetit midis Partizanit dhe Tiranës.